Tërmet i fuqishëm godet Greqin, panik në Athin. Një tërmet i fort është ndjerë e thorës 13:13 minuta këtë mesdit në zonën e Atikës në Greqi. Si pas njoftimit zyrtar të Institutit Geodinamik, tërmeti ishte 5.3 i shkallës Richter. Thellësia e tërmetit vlerësohet 5 km nga Instituti Sismologjik Euromezetar. Kozgjatja e tërmetit që ishte veçanërisht e dukshme për shkak të thellësisë së ulët, ishte rreth 15 sekonda. Ende nuk është raportuar për dëme të mundshme materiale apo në njerëz, si pasojë e këtij tërmeti të fuqishëm.